Seanca plenare e ditës së sotme vijon ende edhe në këto çaste janë disa çështje në rendin e ditës për tu diskutuar. Me mua në studio është gazetari Uni Zhvillimeve Politike Ervin Koçi për na dhënë më shumë detaj lidhur me këtë seancë. Ervin, mirëserdha, faleminderit. Një pikë e rëndësishme është edhe raporti i opozitës për mandatin e deputetes socialiste ish-ministres Olta Gjatshka. Ata kërkojnë që ky raport të shkojë në gjykatën kushtetuese. E ka trajtuar gjykata kushtetuese, ka thënë zonja Gjashka, dhe për ta shpjeguar edhe një herë, Ervin, çfarë përmban ky raporti dhe çfarë ndodh më tej nëse shqyrtohet nga gjykata kushtetuese? Janë dy raporte të cilat janë depozituar sot në parlament, një i opozitës dhe një i majorancës, ku të dy ndonë se në format të ndryshme duket se orientojnë vendimarrjen e kuvendit Shqipërisë drejt dërgimit në gjykatë kushtetuese të legjitimitetit të mandatit të deputetes zonjës Olta Gjatshka. Opozita pretendon në argumentet e saj se zonja Gjatshka në kohën ka qenë ministre e kabinet qeveritar ministre për robën dhe punët e jashme, ka qenë në konflikt interesit pasi bashkëshorti i saj ka marrë statusin investitori strategjik. Por, sa i përket mandatit të deputetes, ata pretendojnë sepse bashkëshorti i saj duke pasur këtë status ka përfituar pasuri publike. Dhe rrjedhimisht referuar kodit të familjes ku prona ndërmjet dy bashkëshortëve është gjithkohës e barabartë ndërmjet të dyve, sipas tyre ka përfituar dhe zonja Gjatshka. Çka përrelloi për ata është në shkelje të kushtetutës, pasi kushtetuta thotë që deputeti nuk mund të përfitojë pasuri publike gjatë ushtrimit të mandatit. Këto janë pretendimet e opozitës. Në anën tjetër janë pretendimet e majorancës, të cilat në raport nuk është se shprehin qartësisht këto pretendime. Madje në konkluzionet e raportit ato shprehin ata, le të themi, në thonjza deputeten Gjatshka. Ato janë të mendimit pak në siç kanë qenë edhe një vit e gjysmë më parë që zonja Gjatshka nuk është në konflikt interesit, pasi bashkëshorti i saj nuk është përfitues si pasurisë publike, nën argumentin që nuk është, mund të themi, investitor strategjik, pasi ndahen në dy kategori. Investitor strategjik përfitues direkt, ata të cilët janë, më themi, jo përfitues direkt, po bëhen përfitues të investimit strategjik momentin kur përfundon ajo pas disa vitesh. Dhe për rëdhoj, duke qenë se nuk janë përfitues nga ky investim që po kryhet, zonja Gjatshka sipas tyre automatikisht nuk ka përfituar nga pasuritë publike. Është një debat disi koklavitur juridik, me thënë të drejtën, dhe logjika ta dojë që një dy pretendime të tilla kaq të detajuara kërkojnë një shqyrtim gjyqësor, që në këtë rast është gjykata kushtetuese, e cila në vendimin numër 1, vendimin e parë për vitin 2023, është shprehur se ankimi bërë nga opozita sa i përket vendimit të parlamentit për mos të dërguar në gjykatë kushtetuese është i sakt, duke i kërkuar parlamentit që çështjen e legjitimitetit të mandatit të zonjës Gjatshka, pra është apo jo në konflikt interesi, e cakton trupa kushtetuese dhe orientoi kuvendin që këtë çështje, këtë konflikt të krijuar brenda sallës, ta sjellë në dyert e saj dhe ata ta trajtojnë dhe të japin një zgjidhje pretendimeve të palëve sa i përket papajtueshmërisë së ushtrimit të mandatit. Por logjikisht, një vendim gjykate cilje duhet të zbatohet me njëherë, në politikën shqiptare sigurisht nuk është se shuhet për zbatimet me njëhershme vendimeve të drejtësisë, aq më shumë gjykatës kushtetuese. Jemi sot në prillin e vitit 2024 dhe po diskutohet për zdytin nëse do dërgohet apo jo. E them nëse do dërgohet apo jo, pasi raporti i majorancës nuk thot që kuvendi do ta dërgoj. Thot seanca do të shprehet me votë. Dhe gjas, po më thua që do miratohet raporti i Partisë Socialiste. Me që ka dhe shumicën. Sigurisht që pa votat e Partisë Socialiste asgjë nuk mund të miratohet sallën e seancës plenare, është logjike, ndaj quhet majoranca dhe si e tillë besoj se do të miratojnë ndërgimin e çështjes në gjykatë kushtetuese, referuar dhe një projekt vendimi i cili është bërë publik sot në faqen e kuvendit ku shprehet se kuvendi do të vendosë ndërgimin e mandatit të zonjës Gjatshka në gjykatë kushtetuese. Pra është projekt vendimi i cili, mund të themi, zbardhet menjëherë pasi miratohet në seancë plenare. Se nuk e kuptova. Pra, do miratohet ky raport? Po më thua? Të dyja raportet nuk është se janë kundër dërgimit të... Për në gjykatën kushtetuese. Për në gjykatën kushtetuese. Por pretendimet apo argumentet që janë shprehur në raport janë të ndryshme njëra nga tjetra. Pasi nëse i referohemi fjalëve të raportit të opozitës, opozita shpreh fakt të kryer që ajo është në kushtet e ndalimit të ushtrimit të mandatit. Ndërsa majoranca thotë që nuk është në kushtet e tilla, por referuar vendimin të gjykatës do duhet një sqarim më i mirë kushtetues. Kësaj vetë përpara nëse vullneti i deputetëve të parlamentit në fund të kësaj seance do të jetë për ta, mund të themi, zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese. Çfarë ndodh më pas? Nëse gjykata kushtetuese do të mbërrihet atje. Nëse deputetët do të votojnë pro dërgimit të çështjes, të mirëqen, do votojnë pro raporteve, atëherë trupa kushtetuese do duhet të mblidhet, të marrë një të caktoj, mund të themi, një datë për shqyrtimin kushtetues të
çështje, do duhet ta shqyrtojnë në themel të pretendimet e palve. Palve përfshi palen ankuese që është gruaj parlamentare Partisë Demokratike dhe palen tjetër që është mund të themi deputetja Zonja Olta Gjaçka dhe Kuvendi i Shqipërisë si palen proces pasi rrjedhi mi Zonja Gjaçka mund të themi është në këtë konflikt për shkak se ka mandatin e deputetës së Kuvendit të Shqipërisë. Pas shqyrtimit kushtetues do gjykata shprehet me vendim dhe do të jetë një vendim i cili mund të themi mund të jap fund debatit të publik të krijuar tashmë që nga Korriku i vitit 2022, kur doli për herë të parë, mund të themi si pretendim për çështjen e konfliktit interesit të zonës Gjaçka dhe është nga çështjet më të stërzjatura. Po, kur më thua do të jap fund këtij debati, çfarë do shprehet nga gjykata kushtetuese? Ose do të ndërpresë mandatin zonës Gjaçka, ose do ta lejoj ushtrimin e mandatit. Është një vendimarrje, mund të themi, shumë e rëndësishme për gjykatën, jo për shkak të individit të zonës Gjaçka, është për shkak vjushmërisë ushtrimit të mandatit të deputetëve. Pra, fati për të qënë më deputete apo jore e parlamentit, tashmë i takon gjykatës kushtetuese për Zonjën Gjaçka. Sigurisht, edhe referuar vendimin të gjykatës do merë për bazë edhe veprimtaria e deputetëve në mosë kësaj legislature, legislaturës tjetër që do të vinë në zgjedhjet parlamentare të 2025-s. Pasi gjykata kushtetuese shtron një shtrat mbi të cilin duhet të ushtrojnë veprimtarinë e tyre deputetët. Pra, nëse gjykata kushtetuese konstaton që në këtë rast edhe nëpërmjet këtij statusi dytë investitori strategjik i cili nuk është përfituar si më një hershëm nga mund të themi nga investimi që po kryhet pasi kërkon ende kohë nuk është përfituese, atëherë lindet drejta që edhe deputetëve të tjerë, bashkëshortëve deputetëve të tjerë mund të gjenden sërish në këtë kushte. Nëse thotë është në shkelje, atëherë edhe ata që mund të jenë në të ardhmen, mund të jenë në kushtet e ndërprerjes së mandatit. Ne përmendëm është një vendim i rëndësishëm i cili shtron një rrugë të mirë për mënyrën e funksionimit të Parlamentit të Shqipërisë, mënyrën e mund të themi ushtrimit të mandatit të deputetit të Kuvendit të Shqipërisë. Ndërkaq një tjetër pikë ditën e sotme është dhe ngritja e një komisioni të posaçëm i quajtur Komisioni për Dezinformimin. Fakt vini nga aq biseda se kemi bërë kryesisht nga radhët e opozitës janë shprehur, kanë shprehur pretendimin se ka pak informacion, nuk janë shumë të qartë, nuk është shumë transparent se cili është objekti këtij komisioni. Çfarë dihet deri më tani? Në vetvete ngritja një komisioni të tillë doli si një rufe në qiell të pastër nëpërmjet një, më themi, kërkese të grupit parlamentar të Partisë Socialiste i cili u reklamua më njëherë nga ana e krye socialistë kryeministit Zoti Rama në rrjetet sociale si një kërkesë për ngritjen e komisionit posaçëm kundër dezinformimit, komisioni i cili do të trajtojë, më themi, edhe burimet financiare, nëse ka burime të dyshim të financimit apo jo të medjave, sa i përket dhe lajmeve të rreme. Një komision i tillë për të qenë transparent ka funksionuar në vendet e tjera perëndimore, ka funksionuar në Parlamentin Evropian. Nuk është një praktikë e panjohur në aspektin e ngritjes së një komisioni posaçëm parlamentar sa i përket luftimit të dezinformimit. Aq më shumë kur gjithë dim që jemi në një betejë ku lajmet e rreme përhapen masivisht edhe nëpërmjet platformave sociale. Shqetësohet për shkak se ngritja e një komisioni të tillë në mënyrë kaq urgjente pa pasur një bazë publike, transparente, të ngret dilema nëse ngritja e një komisioni të tillë mund bëhet edhe për të, mund të themi, ushtruar ndikim në mos direkt, indirekt tek media. Pasi në finale, informimin e opinionit publik e bën mediat, nuk e bën institucionet shtetërore. Dhe në momentin kur ti ngrej një komision posaçëm, i cili do të monitorojë median, automatikisht në mos direkt, indirekt ti mund të përbësh penges apo kërcënim për Majsa shton tani nga zoti Çuçi është që qëllimi i tij pra do monitorohet le të themi zhvillimet nga jashtë Shqipërisë. Jo brenda. Lajmet të cilat nga jashtë raportohen brenda Shqipërisë. Aq më shumë ngritja e komisionit të tillë parlamentar përpara më vjen fushatës elektorale, në pamje të parë duket si diçka e mirë, nuk është diçka e keqe, pasi ne kemi trajtuar dhe shkuarën që sidomos në prag të fushatave elektorale fillojnë ngrihen në rrjetet sociale faqe mediatike jo reale, fake, transmetojnë informacion jo real për publikun, por e shesin si informacion vërtet. Janë platforma të cilat lindet si kërpudha në prag të fushatave elektorale, të cilat nuk kanë një ndikim negativ në informimin e publikut, informimi i cili në fushatë elektorale ndikon në bindjen e tij mënyrën se si do shkojë të votojë ditën e zgjedhjeve. Përmenda pamje të parë që duket diçka korrekte, por do duhet që të, më themi, të ketë më shumë transparencë.
cila ka qenë realisht ajo pike e cila shtyu grupi parlamentar Partisë Socialiste do të marrë një veprim tillë. Aq më shumë kur në artikulimin publik të kryeministit Rama të paktën 3 muajve të fundit është shprehur, mund të themi, me nota kritike sa i përket komisionit posaçme apo komisionit bipartizane. Komisioni posaçëm kishin për reformën zgjedhore, u shpreh kritikë janë komisione të cilat nuk duhet të funksionojnë më. Tashmë erdhi, mund të themi, si kërkesë urgjente ngritja e një komisioni të tillë, i cili brenda 10 ditëve po miratohet në parlament. Dhe do trajtoj çështjet për më pak më parë, shumë sensibël. Momenti kur ti ngrihen strukturë shtetërore që do monitorojë median, vetvetiu media mund ngrihet, mund të ndihet e kërcënuar nga ana e këtij organi referuar. Pra, për ta kuptuar, media mund të trajtojë çështjet të cilat lidhen me ndërhyrjet nga jashtë, por mënyra se si do trajtohet, kjo pastaj do le të themi do mund specifikohet nga ky komision. Mund të vijë një informacion është... i rrem i tipit po supozojmë Shqipëria ndodhen kërcënimi ushtarak të X vendi apo X vend. Mënyra si e paraqet media. Jo, kjo mund të jetë një lajm i sponsorizuar nga, mund të themi, vende jo mike dhe mediat shqiptare transmetojnë. Sigurisht që lajme të tilla bën objekt i hetimit të këtij komisioni për të parë se si janë sponsorizuar këto lajme. Cilat janë këto vende të treta të cilat sponsorizojnë lajme që mund të ndikojnë? Asgjë të keqe deri këtu. Sigurisht që nuk ka asnjë gjë të keqe, por përmendëm, nëse ti ngrej një komision që gjithkohës është, në themi, si një Big Brother që shef çfarë bëjnë mediat, vetvetiu mund të jetë si një farë, mund të themi, autocensure të vet transmetuesve mediatik të informacionit, pasi do duhet që atë informacion krahas standardeve normale mediatike që verifikojnë 3-4 herë, do duhet tashmë ta riverifikojnë dhe për herë të 5, herë të 6 në mënyrë të panevojshme, vetëm se mund të ndihen disi. Pra, kjo duhet të jetë shumë i specifikuar. Çfarë konkretisht po më thua? Duhet të monitorojë ky komision në mënyrë që të mos jetë një vëzhgues i rëndomt. Patjetër, dhe nuk duhet thjesht një projekt vendimi ku vendi, po do duhet më shumë se sa një projekt vendim ku vendi për ngritur një komision të tillë. Do duhet një relacion, do duhet të sqarohet se si do monitorohet, pasi në fund të ditës nuk është se deputetët do rinë para ekranit, monitorojnë televizionet. Thjesht do marrin raporte nga autoriteti medias audiovizive, ato raporte do analizojnë, do i trajtojnë dhe mund dalin në vendimarrjen finale. Është ende, mund të themi, i terren jo fort i qartë, por do të kërkojë kohë dhe do të ishte shumë e nevojshme paktën nga ana e institucionit Kuvendit të Shqipërisë, institucioni më rëndësishëm i Republikë Parlamentare, të ishte, mund të themi, disi edhe më transparent se për këtë pike. Po, Ervin, ndërkaq një tjetër zhvillim i ditës së sotme në seancë ishte kthimi nga bardhi i të gjithë të përjashtuarve në grupin parlamentar të Partisë Demokratike. Pra kemi një grup që kemi bashkë edhe Bashën edhe Berishën. U bashkuan, mund të themi, proceduralisht Basha, Berisha, Bardhi, në parlament Partia Demokratike është bashkuar brenda sallës Kuvendit, paktën sipas letrave. Pasi de facto, kryetari i grupit zoti Gazmin Bardhi. Që do të thotë zonja Gjaçka apo Lulzim Basha nuk kanë asnjë pretendim për kreun e grupit? Sigurisht që kanë pretendime, pa ne përmend pak më parë, në mënyrë ligjore, ato janë gjithë pjesë e një grupi parlamentar pas sekretar grupi zoti Bardhi. Zoti Bardhi nuk ka përjashtuar zotin Basha, por ka thënë ata të cilët ne kemi përjashtuar në shkurën do futen prapë pjesë grupi parlamentar. Dhe rrjedhimisht në një grup parlamentar zoti Bardhi, zoti Berisha, zoti Basha. Të tre pjesë të grupit parlamentar Partisë Demokratike. Dhe në farë forme duket sikur jepet ai mesazhi që këto po bashkohen, por gjithsesi më shumë se sa mesazhi bashkimit është edhe mesazhi i betejës së zotit Berisha. Nëse rikthehemi mbrapa kohë, 9 shtator 2021 zoti Basha doli me vendimin që e ka cilësuar më të vështirin tip politik, pezullimi nga grupi parlamentar zoti Berisha, e cila pasolli më pas turin e foltoreve, rithemelimin dhe riorganizimin, më themi, struktura Partisë Demokratike deri në ditën që jemi sot. Ai vendimi në shtator tashmë u zhbë nga kjo shkresë e zotit Bardhi dhe automatikisht zoti Berisha duket se fitoi atë betejën e tij për cilën e nisi në, mund të themi, start i rithemelimit, që ishte përjashtimi nga grupi parlamentar, çështja që lidheshin me sovranitetin, diskutime që kemi dëgjuar shpesh. Tashmë zoti Berisha është pjesë e grupit parlamentar të PD-s, de jure, pasi de facto e dim që ai është në arrestin e shtëpisë dhe nuk është se mund të themi mund të shkojnë në sallën e kuvendit marrë fjalën si profesor. Nuk do shohim divergjenca, le të themi, në grupin parlamentar të Partisë Demokratike? Po sigurisht që do ketë ndasi. Ditën e sotme pati më saktë një reagim nga zoti Enkelita Libej, i cili mund të themi pati nota kritike se përket i vendimit të zotit Bardhi, por në finale ne kemi parë shkuar se pavarësisht kritikave që kanë pas palët, kuvendi është detyruar të ecë në bazë të një procedurë burokratike që është, në themi, komunikimi me kryetarin e grupit parlamentar. Atëherë një bashkim simbolik, një bashkim simbolik brenda, mund të themi, një salle, brenda një logoje, po jo brenda, mund të themi, një fryme, pasi fryma brenda PD-s sigurisht është e përçar dhe bijon të jetë e përçar me zotin Basha në një krah që, mund të themi, ka turin e tij të takimeve, tashmë ka nisur dhe, mund të themi,
këto rrëfimet e historisë së jetës tij, në anën tjetër kemi rithemelimin që ka dalë në bazë ditë pas dite duke dhënë mesazhin që ne jemi të bashkuar. Dhe në anën tjetër kemi kundërshtarë të tyre politikë. Kështu që akuzat për pazare me mazhorancën ne do të vazhdojmë të dëgjojmë edhe gjatë seancave në ditë. Faleminderit shumë, erdhim për intervistën.